Bora feston ditëlindjen dhe urimi i Donaldit na pëlqeu shumë. Ditën e sotshme, moderatorja Bora Zemani feston ditën e saj të lindjes. Ajo ka shkuar drejt një vendi me dëbor për të pritur datën e shënuar. Por, në mesin e shumë urimeve, një ndër më specialet, padyshim ka qenë dhe i Donaldit. Ai ka postuar në Instastory një foto të Borës, teksta luan me dëbor duke i dedikuar fjalët më të bukura. Për ty botën, gëzuar ditëlindje, shpirt, shkruan aktori dhe këtë foto, bardhezi, thjesht, sakt, bukur, fjalë vërtet të ndjera që çdo vajzë do donte t'i dëgjonte nga partneri i saj.